se e bucur, nu se e timp. Të du se je e bukur, të du se jeti. Natyrshëm mora këtë pjesën e fundit të këngës, por për hirë së vërtetës është nga fillimi deri në fund një këngë shumë e veçantë, unë kam cilësuar kësaj radhe për nga teksti që përmban. Bien sot në programin Kënga Juaj, këngëtari i mirë njohur i muzikës popullore, por jo vetëm, sepse kësaj radhe ka preferuar të vi me një baladë të bukur. Dashuria dhe miqësia njëkohësisht i përfshin të dyja, Nimet Leka në studio sot. Përshëndetje dhe mirë se vjen. Faleminderit për ftesën, ishte kënaqësi. E prita. Mendova që të thuash e prisja prej kohësh, sepse unë po mendoja prej kohësh. Po ja u thash edhe me zikuita me dhe me shku që e pranoj këtë projekt, po. Ju përgatiteni prej sa kohësh për këtë projekt që më në fund është në treg edhe i pëlqyer nga të gjithë, por që së vërtetë thash edhe një herë, mysafire e zemrës, shumë e veçantë. Po, që është në fund të torit, do thonë që kam fillu me tekstin, no? Dhe kam ndi me muzikën, no? Dionaza, e kena finalizu të shpëtim me Saraci, studion e shpëtimit, profesor shpëtimit, dhe të agroturizën hysej, që i përsë nësë gjithë. Këtë për publicitetin. Por, pamja po thoj pak më parë, duke shonë se përbën në pika turistike të veçanta të vëndit tonë, shumë e veçantë, kishte marak si këngëtar për qënë gjithka perfekt, por për syrin tim në këtë rast, mbulon të gjithka teksti që kishe përgjedhur. I kujt ishte teksti dhe është? E thash po përbuar, unë e këmë. Oh, okej, teksti juaj, nuk e bura e këtë pjesën kërkoj ndjes. Kishte një ndjesi personale, apo thjesht? Jo. Erdhi natyrshëm? Jo. Tashi, dhe... Se me nuk rrim do të pangacmuar, pak. Netet e lajrit, që jam tash 11 të tradita, duke vjen një kontingent i mirë, e ardars, që kërkojnë këngë ndryshme, normal baladet e kërkojnë shumë, gjithmonë rinia, komenën me fjallë të këngët emocionale, a unë ndova për ta, me boj këtë këngë dhurat për ta. O, pra që nga një dedikim i veçantë për miq që i mbështesin. Shumë e veçantë. Shumë e sigurë, më thamë, kurse për miq. Por këngëtari ka këtë të mirë, besoj unë që përmes teksteve nga njëherë fshehet edhe realiteti i gjithë secilit, sepse duke kënduar shumë këngë, dikund do të ndjesh vetveten po, pak më mirë se tek një tjetër këngë, apo jo, do të thonë do të ketë edhe ndjesi natyrshme që vin. Kjo plasim për tekstin, no? Teksti është mendoj që është i goditur. Mendoj që është i goditur. Kan prek shumë, kan prek shumë, shumë kan shkruar do. Kanë prek shumë që më kanë shkru, du më thonë, që anë abonemi këtë kongë. Unë e kam pritur me shumë knashtësi për hirë së vërtetës, sepse dhe duke ditur, kozë gjatë nga njëherë shumë merë për të realizuar, edhe gjithmonë një kurioze që se shpar do të cilë, duke shumë se kryesisht jeni muzikës popullore, ju rinë kash bukër edhe këndë shumë baladet, ju ku e ndjeni vetën më mirë në këtë rast? Faktë, do hënë me jetu në Shkodër, me jetu në Shkodër, do hënë nuk ka rëndësi sësa është njohja e do hënë gjeografike e një këngëtarit, Shkodër, në qofë se pëlqetë Shkodër, e lëbës mundi dikun tjetër, aja është të bukur, për mënimin të. Dhe, thash për kongën. Të shti, aty në ka bo puna, në ka bo puna pasionin, se të di edhe me ta përkofizu të manë edhe, normal, Konga Shkodrona është e qytetarja që ne përfatsojmë vedin aty. Tradita vjegë e tosë është, për nuk du mi bora plan, për jam tash 11 aty. Normal dhe të do më hanë. Ma hoqë ditën. Edhe normal që aty vinë prej të në hapsin shqiptare, po thojmë që është në Saran, deri në Podojeva, po Komanov, Ulqinin, tonë të Tuzin, të i përshi, në hangë të në pramjerë Shqipnin e mes me Labarine. Përveç saj, vinë edhe djetë, ashtë i njoftë dhe si për turistët e jashtëm, që aty vlonë, si me thamë, ashtë dinamikë. Normalisht, kjo është një pruri e fundit e juaj, por ju keni një karrierë të gjatë në muzikë dhe keni shëndruar i fort në kuptimin e plot të fjales duke ndjekur rrugën që ju ndjeheni më mirë.
ose të paktën mua më një përshtypjen që nuk keni parë as majtas, as djathas, as kush ju ftoi, as kush ju thret. Një rrugtim të drejtë, të mirëfillt, fort që unë gjej rastin për shprehur edhe mirë njohje që na promovoni këngën popullore e përqoni edhe për te. Kjo është detyrim për familjen, për komunitetin ku jeton. Edhe ne kena qef me na poharin gjithë, edhe ato të biznesit. Kjo është gjë, kur unë njihemi dobishën për i diçka, unë jam me njihemi plusu. Kjo është shumë rëndësishme pa diskutim. Prej sa vitesh njime që e ushtroni këtë profesion dhe si ka njësë? Qëshmi, me mërëndjet e vazhimet me këta gjonë e fjallë. Ka njësër si kërcim në finim, apo? A, sa vit me kësi kur. A, okej, më ndohë që ka njësër në finim. Thejesh këna knua dhe këna ra direkt me i vejnë se ashtë të nëkë. Këna bëhet e me kësi këdojt. Po, por të vazhdosh këtë rrugtim, pa nuk e din tek mbështetja si ka qenë për ju. Të paktën keni patur mbështetje nga familjarë apo nga dikush tjetër, si ka qenë për ju këtë rrugtim, apo thjesht në pasion, ja keni dalë vetëm mban me gjithçka që keni përcjellur deri tani. Po, nuk ka pas momente që dhe mbështetje, ka kanë se njeriu bjen edhe gjatë rrugës të profesionit bjerë edhe në pesimizm, njëri u ka momente që dikush bëhet se bebe edhe thët qovë dhe herë qovë se në përqëra që të përqëra edhe kështu këna vazhdu ka ka një shputje baja vjen e male prej në altë 2 dhe në altë 8 unë isha për studime të lëqike në Turqi edhe e loqë allatë e përgjusës ishte e pa mundur jo nuk isha aqë joft për dohan me bo e me ditë është në rëshë është një rëptim i pështirë besoj sepse nga një herë allatë të rëmben përfshihesh më shumë se shduhet ndoshta nga një herë allatë të këpjesa teologjike. Jo, kam mëjt balancët, kam mëjt balancët milo, jam mundu, do hënë që kështë. Okej, të ruash një balanc një jetë mes asaj që të shiron, asaj që arti që përfarëson është shumë e vështirë t'i qka e t'jo. Si ka shënë kjo për ju jetesa që t'i ki bërë në tërshi, njerëzit atje, të duhet t'i rikëtheheshe ati vëndësërish për tjetuar? Faktikisht, unë e po ta nëmë me menaj gjithë mund atje, për që i veni me njerëzit social. Mi po përinte më bënë ishin e thoqi. Të tërhoqen edhe njëherë. Po mirë, ndihesh... Falë. Të kërkoj ndihesh, ndoshta sepse... Ja momente emocionale që gjithë cili prej nesh i ka dhe i përjeton edhe pa diskutime me të vogël që edhe ngjallin emocione, por ti jesh krenar që ki bërë një zgjedhje të tillë, ti jesh pranë prindërve dhe t'ju aplotësosh dëshirën, kështu që besoj je me zemrën plot në këtë rast, me këtë sakrificë që ke bërë. Mirë. Është natyrshëm, është fare natyrshme gjithë kjo, bukur. Por pastaj keni vazhduar rrugën e artit të muzikës apo jo? Gjarjet ishe shkutje shumë modhe, në hon, ishe harum, krej, në hon, përveç disa personajëve që një ishin, po, është vazhdo me kam gulli, si me thonë, se në marë që ishe, masarës Petru që fillova dhe një shësnus i bizneseve, ishte bajarje konë që majo, edhe kisha dëshirë, por në rëmbej kjo, në uhon, po kësë me kongën e dhe të me dialektin e jugut, se kam edhe një kongë me rëmbej që i kam bërë bërë herë. Pa më rëksë, në të shumë njërë. Pra, ndoshta është edhe një formë më sociale, këshu e të kënduarit, pra në miqve njerës që duhet të rukasin, që vinë dhe të shohin, të gjojnë. Po, është, ja, njëhem shumë mirë, në uhon, njëhem kretë e knaqën, me si prës dita më ardhë që më të kumë me miqtimi, dohëm prej të në pësin shqiptarë, si që thashmë për para. Po vjeri edhe në repertorin e këmëve që ke përcjedhur, edhe po shikoja një këmë që të gjithë e kemi shumë për zemër, këmë e Shkodrane, në atë zamat një asaj furije, ma e përshkine që është një këmë shumë e vështirë për të kënduar, në vjenë natyrë shumë mua, sepse ndoshta për ju pëstaj.
jam unu do të thon gjithmonë me marrat e me bë pak sfidë me veten, do të thon do ta knej këtë këngë, do të thon do edhe ka krypuna edhe ashtu kam bërë, do të thon edhe kam do të thon jam i vendosur për me vazhdu prap me këto me këto labirinthe, do të thon. Mrekulli, është e vështirë besoj për të kënduar apo jo? Si ka qenë për ju? Jo, nëse njeh teknikën, dash asaj gjë nuk ka shëndet. Okej. Okay. Teknikën e kena mësuar me njerëz, me profesorë, më ashtu pa shkuar shkollë. Kjo është e bukur, që arti lind tek ne. Edhe kur vazhdohet vetë me të tilla sakrifica për ta mbajtur këtë art, kjo është një tjetër mirënjohje shumë e veçantë. Është ndryshe kur ke një mbështetje apo kur mundesh në të gjitha format e tjera për të vazhduar rrugën e artit, por me iniciativën tënde, kjo është shumë të vlerësuar. Po, esim mi fije se këta bashkisë da kanë lani fije në mas dore, në i kjarës. Ben Mozja është qim ka ingranun në Ilirzoga, sa ka mujtë, dhe më thonë, sepse këna sija jo në është me langë të që dim në dhanin matë që tjerë revolucion. Ne këte kënësista japin. Kjo është... Do shta është një periudha më e mirë, duke shumë se është edhe fushatë zgjedhore për të bërë një thirrje në klasë, kjo është... Kjo këtë nësis në kanë dhënë asë herë. Asë herës në kanë dhënë, pra pa ta dinë, në dhe të vazhdojmë. Këtë, do më thonë, si kam... Në nëj ka herë, si më thonë, njëriu du të më vazhdu jetër edhe me po drejtësi në shpatëla. Do të ecim para. Kjo është e bukur. Prandaj dhe e thashë në fillim që kjo është rasti për të qenë mirënjohës për ata që vazhdojnë me të tilla kushte të vështira artin dhe provojnë. Më tepër që gjithmonë kam qenë shumë e vëmendshme ndaj këngës popullore, qytetare shkodrane normalisht dhe kur shoh të tilla realizime të mirë fillta të artit është mundon të kuptoj se tash atë se lasi përgjys mundon të kuptoj muzikën e. Pak ndryshe si me e kanë pak... Ashtë pak duke me kanë pak modeste kjo pika, se... Jo se jena shumë të fort, por... Të... Muzika letë, po mundona me bo, do më thonë. Duke që se Erinia i do shumë të tila këmë, shumë përmbajnë pak... Tragji i brënda, le të themi këtë pjesën emocionale... Kjo ishte kjo fungë, do më thonë, kjo ishte pak tragji, pak... Mesafir e zemës përfshihet paka shumë nga të gjitha dhe... Të lëmon shpirtin për jërë të vërdetës, për të tamam e pjallë me të vërdetës. Pjesa 2, pjesa 2, si më thonë. Por, ne që pa kanës që jemi, të mos e mohojmë që në apreqenjë shumë kur i këndon këngë slave. Se mohojmë këtë këtë pjesë. Po, ajo më kua, do shti, s'kam kam e shku dhe më thonë, ajo më kua, nështë, kongën më të parë që i këmsu një të e mëndë fëmi, kam edhe një kongë për partim. Këtë e ke thënë me vete, kongë slave, ke kënduar fshejta, se normalisht... Ja, në vrak nuk ka pëtnu fort fshejta, sa tje ka kënë, dhe tje ka kënë krejt në për... Ka qënë një njërshë. Në vërë ma, bravo, ka kënë. Ja, i kontroli. Edhe shkollën në kanë favorizu, në kanë favorizu, në kanë, jo favorizu, po në kanë toleru, si me thonë, ata mendimet tona. Dua një mendim duke shumë se e keni nisur besoj që 15 vjeç apo jo, nuk gaboj muziken për ta këtuar? Të më thonë edhe aktivitetet e shkollës. Okej, kështu që në gjithë këto vite karierë, si e vini re ju muziken popullore? Keni frikë ndo njëherë se ndonë se ju po e promovoni fortën, nuk e mohojmë këto, për sikur po hëmbet, apo po përfshihet në këtë rrjedhe në rrymave të reja që vinë çdo ditë? Në bisedat që kam me shokët e mi, do të thonë, bjen rasti te konga në atë zaman të asaj furi. Okay. E di që një ditë s'ka dhe mujtë me pënumon. Do shi, unë mendoj për vendin, për zjamin ku na jetojmë, për mos më djekë, unë personalisht edhe një patë e mi, ta në gjoj një kong prej me që jashtë me plët vlera, në ohon, kja është ajo mesajji i imrandëshem, në ohon. Kjo është e veçantë. Por edhe për tjerë diskutohet, edhe por. Klasi jetë të kjo, të bërthama familjare, domethënë, çka ka qenë gjyshi, por mos. Kjo është më bukur, ndryshimi fillon nga gjithë secili prej nesh, nga mesazhi që përcjellim. Po do të japim gjyshi që. Çna la, çna kokë. Çka ka qenë baba. Kështu. Kjo është një farë forme, një pasioni artistike. Shumë e vërtet. Edhe
që ju e promovoni me këtë vlerë. Është shumë e rëndësishme kjo. Po mirë, për ta balancuar edhe jetën personale, atë familjare me artin dhe muzikën, ke pasur vështirësi në këtë rrugtim? Jo, sepse sakrificën e parë paske bërë, duke u shkëputur nga shkolla dhe rikthyer tek familja. Pastaj të ka kërkuar të tjela sakrifica jeta? Po përgjësi, përgjësi kena, domethënë kena kanë jena mirë kuptuar me fjalë për gjithçka me ambientin me njerëzit që na që i përballen, domethënë edhe ka shku mirë. Okej. Okay. Më pëlqen pyetjet kështu, përgjigje diplomatike në këtë rast që Bëm shaka, pa diskutim të vogël, është një pjesë personale dhe që jeta e përditshme na përball gjithë secilit prej nesh për ta vazhduar profesionin nuk është e thjeshtë, sado që mundohemi të japim shembullin më të mirë të gjithë, pa diskutim të vogël. Por gjithsesi, muzika është infrastrukturë pak e rrezikshme, dihet e apo po prap njeriu shkon me do të ka një mision njeriu që do shkojnë, do të japin më të mirën, do të shkojnë te pa diskutime të vogël, kjo është shumë e rëndësishme. Por gjithsesi kurioze jam të di, duke qenë thënë edhe një herë me vitet, duke marrë parasysh, ke hasur bryla tek kolegët. Edhe kjo është sërish e vështirë, unë nuk pres ndoshta përgjigjen e imra apo të sëpërë. Po, kam, dhe më thonë, unë kam pas fatin, që ishë, përse të ashtë du të me përmena latë të tjerë që kam punu me to, dhe më thonë, prejte komshia jem, Ben Pirani, në Masanej, për mas 6 vjetëve të jetë mërë me meti, dhe më thonë, aja është bile arsyja e sebebi që më ka rifut, dhe më thonë, ka me thëtë dishka të tjë, dhe e kam përserit shumë këte tem, masanej, të mërë lënë qukën, kam bëja 2 vjetë, 3 vjetë muzikë, madë në në qëllonin, rënë në qukën, për me vazhdu me Ilir Zogën një 6 vjetë që ato e kam fitu pjekunin artistike. Dhe më thonë, kompetencën për me këtu i kongë. Mrekulli, besoj një eksperiencë edhe e bukur për te i profesionalis. Për Masanej është Admir Lega, djali është. Momentarisht është andionoza, do më thonë që kam pas fatin që kam kënë shumë afër njëri tjetrit po, me këtë janë muzikanta që ke qëndër për e të në dhe më thonë. E vërtet, right, jam e bindur që ashtu si që ke marrë edhe kanë marrë normalisht, sepse të punosh me njerëz që duan artin edhe e promovojnë edhe punojnë fort për të përcjellur më të mirën e mundshme, normalisht është gjithmonë dy anët kanë përfitim në këtë rast, kjo është shumë e bukur. Në Radio Shkodra keni qenë, besoj përpara disa viteve. Kam pak, si më mbru me zor. Në dëshira, shumë dëshira e zonjës Merita, ishte, nuk mujtë e mi thonë, jo normal. No, për njërë jo ka herë, për mos pëthonat të që duhet, tërheket edhe met me pak fjallë, edhe dhe më thonë, nuk i jep ato në nëndimet të uja dhe rrinë pak si i... Mm-hmm. Por gjithmonë duhet thanë, duhet po, të thonë, e të shira por që i thamë i fjallë. Okej, okay. Por... por. Vonë nuk e quaj, se gjithmonë është e mirë për të thënë gjërat, por pak vonë sërish them që është pak vonë për të thënë. Shumë vonë, po me gjithë të nga vazhdojmë me këtë thash, por ne këtëm për qefin tonë, por edhe për qefin tonë, por edhe për si thej, gjithë ato që i mërën në muzikë, janë social përgjësi, edhe ne mërë kësaj, në me sociale se më thonë, a shkojmë në Afganistan, unë shkojmë e Shëshni, e jo ma një vend që unë kam të nëzit, është di. Ok, shumë e bukur kjo. Ma thuaj një moment të vështirë një jetën të ndë, që ti e cilëson më të vështirë nga të gjithë ndoshta, që ke menduar të vazhdoj, apo të tërhiqem, po këta, që i dëzuar? Po, kanë kënë momente që, po thojmë, mos marveshje me këto si përmorsit e bezneseve, okay. Menajer të gjonë, që e shpytaj,
Ata janë dojnë punën e vetë dhe kaq. Kur të lajnë, kur është e vedin në zalë. Okay. Që ndoshta ndikojnë edhe tek muzika që ti këndon, apo që përfaqëson ndoshta? Po, kanë kënë momente që nuk duhet vazhdova. Ja, da ka, do më ha masa dai, po të sekondo, po të. Një moment i vështirë për artistin. Një moment më kurse me këto, kurse me këto tjerë këto me muzikantët përgjithësi kam pas me përgjithësi kam me dohan me tani kam me tani kam me s'po di me thonë fjallet e duhon. Arde një të mirë, ndoshta jo problematika. Po, jo, as i herë. Po, këtë bëj shumë natyre që ti përfërsonë, po, me të dhe përsorë. Por, po. Nuk le hapsirë. Djalim ka thonë, djalim ka thonë i herë, a i ka ba shkollën, ka kry shkollën e Akademinë e Arteve në vitin e fundit dhe ka ba me Erasmus në, e thonë Erasmus? Mos gabaj. Besoj që po. Në prej në cëtin një në Trieste. Okej. Allë, kur bitë, vite ka herë, të të doha, ne, hipokrizia ma mola është në artë. Mi e mojtë, jam në lëhoqë, unë jam regullë. I ka marrë masat. I ka marrë masat, jam orë, që s'kam se dhe kanë hipokritë. Shumë e drejtë, kjo thash pra, ka të bëjë shumë natyra mirësore që ju përfërsoni, edhe normalisht. Po, edhe si të kleri, si të muzika, janë të dyja, janë sociale, kështë që unë... Që përcjedhin pache, frimene mirë në komunitet. Që nuk kam se dhe, këtë është si fenomen, fenomen shoqënor që ka... që bota ka shku drejt lakmis, drejt zdojnë më pyt mua për për atë që ashtë e mirë që në qofë se rast kunder, në qofë se e vepron mirë do të gjenë mirë gjithë cili është këtu janë e nga pak edhe me se nga për me lividu të vedin e nga rëma po me po antë do hanë fenomeni që ashtu nga kena shku në këtë gjenje. Shumë e drejtë, kemi haruar shumë gjëra rëndësishme. Fillën prej të ne, do më thonë, fillën prej të ne edhe... Shumë e rëndësishme. Po bëjmë abet jashtë muzikët. Jo, është shumë e drejtë, janë mesazhe që duhet të përci dhe në artë, më shumë sa asë në tjetër, të mos harrojmë që gjithë se cili ka një vënd, të mos ngutemi për të marrë atë që dikuj tjetër i përket, sepse gjithë se cili ka vëndin e vetë. Po, unë thamë, unë thashëm kontekstin më të gjonë, do të me kenë, njerëzit do të me kenë më pozitiv, që do të thonë mos me kenë vetëm bashkëpunimi, por bashkëveprimi është shumë i rëndësishëm për rrezën. Do të thonë nuk kanë gjë më shumë se na, do të thonë vendet po flas për vendet sociale që unë mendoj vendin ku kam jetuar 6 vjet shumë vend social. Saçi do të thonë do të më bëj dikush edhe të mirën edhe pa kuptu. A kjo është e bukur. Dhe do të më çu, do të thonë kam pas shumë e, shumë që gjona, se nëse kena shku atje për... Ja, kuptoj, për... Për zytë kena bo. Si të gjithë, si të gjithë, pa diskutime më të vogël. Dhe kjo është shumë veçanë, kur e mira bëhet, pa rritur të kuptojmë nga të tjerët, kjo është e mira, tamam, e pastër. Pa i shala, shpesojmë të këtë popojt, në hëmë këtë miletit nërgjësohet edhe. Shofim edhe në ditë mira të kontingenti që i po vjen me i fjallë. Unë mendoj që për artistin dita më e mirë edhe që do të mbetë gjithmonë është vlerësimi që merë. Edhe kësaj të mos i dërzohem jasë një herë një metë. Edhe jam e bindur që publiku ju do, ju vlerëson edhe këtë e dëshmon në mbëmje që ju performoni live. Atë është, atë jam shumë komod në honë. Edhe sot që edhe në qose bëjnë në televizje diku një shtetit, me thonë drejtën, më vjen keq për ambjendi ku që e latë, të është një më djetë. Më kom pas momente që i kam shku në event tjetër, për një mujë gjithë dë mujë, ku jam këti, me si kam pritu këti. Sa, a ke menduar ndo një herë të largohesh pare nga Shqipëria? Ka patur? Për momentin, dohon, kur ka morë, se kam, dhe më thonë, të menja e me jam, më ikon i fundit. Më ikon i fundit, dhe më thonë, edhe vazhdoj, se, po të kujtoj disha, unë jam rezident në Britani, edhe unë nuk shkej. Kja është më të qartë, jam më ikon i fundit. Në bërë, të hapim si që më fatë. Edhe në hanë, kur shkosh? E një është pytja, më... Edhe gjikshme që vjenë dërmë. Po, atë që japë këtu, më kuptojnë më mirë, një. E dyta,
nuk nisem se kjo është në qofë se e thashi këtë por nuk është punë se nështë dhe nështë Allah mos më kuptu nuk karanësi por unë du më dhanë për vendin që për vendin ku kam linë këtë kontributë të vazhdojsh të dhurosh vendin ta se i këtu kam linë i këtu të jetë kontributin jam e shku me dhanë dikon tjetër kjo është shumë rëndësishme fam prandaj edhe ashtu është kam edhe ashtu ka do han është në sinkron edhe djali jem do han që ka bosh 9 vjet shkollë në Serbi 9 vjet që ka vetë 9 vjet ke parasysh edhe, po më pëlqen fakti që ka vazhduar po edhe vjen puna jeton shkodër jeton e mua edhe po mua po habit kë shumë do han kë do han përveç violinistit që është atje që ka kalu një informatik për shpirt, për qef e bikto, po nuk një gjanë doha në erë. Kush kërkoj njës nuk e kuptova? Djali, violinisti, djali vogël. Okej, pra pas kanë vazhduar rrugën e artit, njëri artist. Këta është ka kalu një informatik, po në anë atje për një ashtu. Dukë të se i bjena dhe violinzi, vjo, po nuk e pësë. E vazhdojnë për pasion, dhe më thonë, me ka... Sa bukur është edhe kjo pjesë edhe trashëgimia që vazhdon në familje. Juaj imponon, nuk e them dot këtë fjalën, por ndoshta tenton tek dëshirat e tyre, tek pasionet e tyre. Cili është ai mesazh që ti më tepër po, kjo është më i mend në kokën klas 8 djali kur më thotë kishte frikë për premit. Thotë bab, do më thonë i dishka si shok. Ftuaj më babi, thonë, po si kisha thënë asnjëherë që je i mirë në violin. Edhe dhe përveç shkollës kisha në solfezh edhe me një spast rokjakun që vitin shtëpi gjithmonë. Edhe ne me rokun kishim ndra me fjalë dakord që mos më bëu fort çefin. Ëh. Kam çef informatikën. Po ti jemi në violin, po jemi mirë muzikë thonë. Hapi sy. Do han mes kishte besimin e që ne gjithmonë në hëndë vështu. Po, i një munduar të mbani pak lartë, ndoshtë. Po, po, ja, po, ishte takti i profesorit me gandë ashtu duhe hëndë që në qofë se për shumë ishte një moment që ishte i po përgaditun dhe i përgaditun dhe të gjëja se se jep të dorën për kuja. Ka kanë forma, ka kanë forma ti, ja, edhe në atë mas dhe edhe të tjena. I thot e të gjitha, pas të e qëpar është. Pa. Por kjo është të bukur sepse djani në këtë rast ka dhe dy profesione, pra jeta ka kthejsa nga me të dyrishme. Po, rrë, unë mënoj që mund të bëjnë shumë mirë atë profesion edhe këto, edhe në Somali. Mjafton e pas drita, vales edhe e banë, pëse me shku atje, pëse më s'me nëjto. Informatik dhe violin, dy dejkë që nuk përputhe në askund, por që ka një të sigur në këtë rast. Shkojmë Podgoricë, banit mesin Podgoricë, në artën Cetinje dhe thashe edhe në fund. Sa krivi, tha, va përku. I tha i herë që do të vazhdej masterin për qazë, kur shkojmë 2 mujë, 3 mujë, ndrej me anë. Se e ka pas për pare informatikën, ka punu gjithmonë me... Dhe vahën... Ka kontribu edhe për ekonominë e familjes. Mrekullit, normalisht. Edhe kjo është për të vlerësuar për diskutim. Ndihesh mirë me rrugëtimin e tyre? Do duhet i shikojmë në një profesion tjetër apo je i kënaqur me këtë? Jo, janë një mirë se janë praktik, do janë shumë praktik, domethënë mallja është shumë më praktik. Domethënë çdo gjë në vendin e vet kurse i vogli hala beqar është me në ndryshë. Bukur, shumë mirë. Kasavetin më i madh për të thënë shkodraqe i prindit në këtë rast për të dy djemtë? Të është kësa veti për... Për normal që këtë është i kështë... Të është i beqarë dhe shërë, për të majë sekundë është i duhet me... Së të është të bjeqë... Mirë, mirë, bukur, bukur... Për së besë që këtë për të rëndinë... Jam bëa gjyshtë nej, të është i të është... Kam hallin edhe të kë... Mirë, urojmë që rrugtimi të jetë i ndriçuar për të gjithë pjesëtarët e familjes tuaj dhe për ju personalisht. Për të gjithë komunitetin e inshallah. Si ka qenë, duke qenë se ma përmonde pjesën që... Edhe me kanë për mu, mos me kanë për komshinë, për atë që e shofë për bolë, sa shas për mundo, ha, kjo është... Kjo është pjesa e mirë që ju përfarsonit. Për mundo pak më parë edhe duhet të vazhdoj edhe pak të pjesën që keni studiuar për teolog edhe ja, studio, i thashti, unisa se, dhe shi, marrë një vjetë kam bëhëm, e lau të heka.
kur të hega fal shumë qanë dhe që okay. Nuk mund të me përbalu dhe më thanë bëj, nuk më bëndu, anë s'ka, nuk ka faj besimi, ka faj, ka faj një veti. Jo, ka faj kushtet e jetës shumë, nuk në përbalin nga një vërë me të vështirësi. Sa po kemi dalë nga muaj i Ramazanit, pa. Si ka qënë këj muaj, e keni vazhduar edhe punën? Po, punën, po. Punën normalë si skutuave, punë bile ka kanë, muaj i priko ka kanë shumë e shumë intensiv me punën, po intensiv, po intensiv, dash. Një gjë më mundon njeriu me gjetë fjalë. Por nganjëherë emocionet në të tilla situata siç ishin dhe pak më parë, na vështirësojnë komunikimin, edhe për mua në këtë rast emocionet jo gjithmonë janë të mira, na ngurtësojnë edhe na prekin shpirtin. Ashtu siç është kënga më safire e zemrës. Cili është zhanër që ti kemi më për zemër në këtë rast? Me që jemi tek i rikthehemi këngës për ta ndryshuar pak emocionet që na kanë mbuluar. Tek muzika popullore, tek baladat je më shumë, si ndjehesh ti më mirë, domethënë? Për vetë faktin që kam bërë këtë, domethënë, në zaman të asaj fori, kam qenë këta këngë të s'po tham jare sepse nuk jam ndoshta adat për me këtu jaren, pa marrë se ajo jare e kam të mund, por të këngët lirike ndoshta të shumë të pa lirë s'diskotohat lirike të këto ndihesht ti më mirë edhe edhe këngët e jugut i përmand të pak më parë. Po, kam pas bo një këngë, kam pas këtu një këngë me tekst Lulka Merkulit. Edhe ka fill, edhe ka pas komplet vetëm jugore, po mu ka shku si tekst nështëta me që jam unë prej më origjin prej anaj edhe ato zanoret kanë kuvenu. Okej, pra më origjin nga jugo? Jo, nga jugo, nga anaj, zanoret i kanë shumë përbashkë. Greke, afer grekut, slavi, kanë shumë përbashkë, qofte edhe të kjo të... Së përmë me thonë të së përmë me thonë është muzikë që përdoret nuk të rukë të një bëjtot të këngë që janë pak më lartë ndoshta të të kënduar i të set e tjerat nuk në vjen këtë ja është më vokali kur banë ka këta valzimet tërshë të spodime thonë i kanë se që kanë slavë të rusti i kanë ato normal që edhe unë jam prej anajt është një origjin prindërore ndosht të besojnë po por kjo zdo të që unë këtu kam bo ushtrin, këtu kam bo shkollën, këtu i kam bo atana me fjo në hon dhe vetë fakti që 15 ditë në qofë se shkon ke dëtërimet je një vend tjetër, në qofë se shkon je lërgun për dëtërimeve obligimeve fetare, mas 15 ditëve duhet me fillu obligimet fetare kështu që mas 15 ditë një është banurë e ati vendit, po flasë fetarisht. Në qofë se ishu alla, së të pëmë me teologët edhe këta, të pëmë digjojnë edhe të, të pëmë me që po të duhet e apunë. Jo, kështë është pjesë personale, gjështë e cilin. Kjo pjesë është havenësi që i flasë vetë. Nuk është se unë e kam lizu dikun. Ti e ndjenë kësho dhe kjo është ajo rëndësishme. Unë sot dhe këtu në program përfarsojmë një metin në këtë rast, kështu që dhe unë duhet të shokë kështu si që është, atë qëse cili për nesë përfarson vetë vetën me gjithka dhe në bëni një krenare, e ripërsëris shumë herë me gjithka që ju përfarsoni, që nga ana edhe fetare, sepse ta promovosh paqen në këtë rast, jo atë urrejtjen fetare, gjë është në Shkodër s'ka ekzistuar asë njëherë, kështu që është shumë rëndësishme, duhet jemi të vëmendë që ndaj besimit në Zotë, kjo është primarë. Kanë nështrimi është pikë tjetër, dhe. Ishte mesajë i duhur për të përcjellur, ndoshtë da pikërisht. Unë e duhet sot një këngë një metë, të kënduar live. Po kërkoj shumë, po. E bëjmë do të pëndoshta nuk është momenti i duhur. Po më gjë, cila ty të vjen natyrshëm tani?
qatë ke kam. E di, e di. Ne gazetarët jemi me fat në këtë rast kur kemi të ftuar këngëtar, sepse shijojmë këngën live, s'ka më të bukur. Sekondë, po vjen, po i korori, ha? Ne kemi kohën e disponicion, koha është e jona. Çfarë vjen ty natyrshëm? Ndoshta edhe këngën e fundit, me Safira Zemrës pa marak, ja. Okej. Thashëm prandaj. Gimi për shembull, çfarë këngë Shkodrani na sugjeron tani të këndojmë? Ja, po, po. Ah, okej. Okay. E I pa pasuno me shumë halle ku jam le e ku jam ri kur filloi kjo deri që e madhe mos më tu ba me kem gja një thëm shkolla Shkodrane pëse është lidhë një ikon bashkë zamanit e djenë një sa kange bukër është por se musha 20 vjet bashkë zamanit e djenë një por se musha 20 vjet Po unë djegë mali që i kanë banë partit punë si Shqipëni, po ka diska tjetër, ka tekst tjetër. Kanë ka shku prej për, kanë ka shku prej për nis, me shku ymeni në kurbe. Sa këmë të bukra që keni, perlat e muzikës, apo jo? Mjefton, domethën, ka këngëtar të trevave të ndryshme që kur vinë Shkodër, s'po flas për ndonjë këngëtar që mund të i bëj, për Shkodër është specifike dhe në Shkodër s'u më të paktën këngën tonë. Edhe ne që ofse e shohim se për vjen një mysafir këngëtar e bën diçka nda pa Shkodrane. nuk e bëjmë na përmendën më atë, por thjesht për më dhënë më të mirën. Do të thyesh për ta zënë më pas. Për më dhënë më të mirën, domthon. Se shkon dorë jashtë pak. Këngën dhe muzikën tallava. Ka zgjim me këngë. Ah, okay. Si e shikon këtë hyrje? Mos për të bërë ndoshta një ku diu, një mendim më mirë për të thënë një mendim se si e shikon këtë muzikor, është faji publiku që e pëlqen? Apo i ekraneve, televizioneve që e transmitojnë për të qërëva? Talava është një virus, njëzit virusin janë e marrin pa kuptu, pa shto, ka për shumë që i thojnë, hajde të trajtojmë, nuk trajtojnë, ja, për me në imendem, e vetëm trajtojnë, hajde të trajtojmë, që me trajtojnë, edhe vetë stili, mënyra, cilësia jetë, shiknojnë, ato njerëz, nuk e bëjnë. Nuk e bëjnë cilësin e jetë, sa cilësia kongës, varsit të cilësis jetë, këte se kam thonu, pa e kam mirë dhe më koshin duke të thonë, që t'ja atribuja ti. Shumë mesaj, shumë i bëjër, kjo edhe jam shumë e lumëtër për gjithka që përsovëm sot, edhe, ku dion, është shumë rëndësishme nga njëherë timit të vëmonë që ndaj artistëve, për t'i përcjell sa më shumë vlerat e tyre që tashmë i kanë, por thjesht për t'i promovuar dhe përcjell të tilla mesazhe në programa është më pak që i dedikohen muzikës edhe këngës. Cili do të jetë projekti i rrallës? Çfarë ka anarki që pret të shpërthejë të dalë në dritë? Kam mendoj një duet me Adelinën. Shpejt. Projekti tjetër plus ka kaq një këngë Azere. Po thoj, s'mundë në më thonë kosovare, shqiptare, azere, është turke, në hanë. Ajo, është kry me të në gjonët, po presë momentin më asojnë kongë me hedhë. E di që, une atë kam bo për ato njështë që i flasin turqisht, këtu, po të nashë një komunitet që unë kam shumë shështime të allo që i mjekun, janë dikun 700 vetë. Po atë në shumë... Por, e përmonda që në fillim që me muzikën e Balkanit ne kemi marrëdhënie shumë të mira dhe e duam. Kështu që është një gjë që Balkani është ritmet balkanike,
bilim ka jem vjen veqesh kur del francezi këna fillan me cuj atë arritme tonë në shikon kështu njëzit si këtë cena atë e kja është që mbushim shpirtin edhe francezve me të tjela kënë bukra se kemi ritme të mira po në Balkani përmendimin tem me Balkan nuk vet gjon dynja dhe më Balkani për mua është bukur. Unë doa një momentin tënd më të bukur për të ma përmendur sot, për të ndarë me publikun. Faktikisht, unë kam bëj gabim sot që i kam morë, unë e kam menu, po se bona, për e vësë morë tu, më kua falë zotin nesën, është mas 56 vjetëve, që vjetë vajzë me konakun tonë, e dhe thashë atja që i bletës të karabele dhe gjana, o si punë e se thashë mos ashtë të tepërt. O, absolutisht, po ndo me lajme më të bukur. Ha, të kja lajme më të bukur, ashtë nesër të rjavë, në uhanë, këna kam bu shpirtin. Një përshëndetje shumë e veçantë, edhe urime dhe gjithë zemër. Nështë ta ki pala në Facebook, se e kam qitë, e kam qunë në gjami, kam mora dhe në bankalin të shpia, thëmë të vajzat janë të njëra. Po në përgjej rastin. Ashtë nëhën, janë dy nipët për njëak të, po, edhe nëhën është diskutohet, ata nuk arë në shkallohen, por, kja, këta, është bekim, është bekim. Fëmijët në jetë janë gjithmonë bekim, dja dhe vajzë, pas të e dishka tjetër, në këtë rast, pa, vajzë, pas shumë tjenë, dhe këshu që bënë në ndryshimin, shumë mrekulli. Unë falenderoj me gjithë zemër që sot ishit në program. Falemjarës, edhe ju që me latë mundësin për me foli këta me këta fjohet me bërbësime. Jo, absolutisht, për ndar një eksperiencë artistike të veçantë edhe shumë me zjena prejtëve. Ata thamë, mos ta thamë. Të kuptoj shumë mirë. Gja është. Të kuptoj shumë mirë, unë kam vlerësuar gjdo detaj të gjdo emocioni dhe fjale të thënë sot. Unë një rojë sukseset pa fund. Falemjarës. Edhe unë kam një gabim, se ti përmonde pak më parë gabim, unë përmonde një gabim që nuk ka parë mundësi të pjes një herë të shqipoj. Laj, përveç një rastin në pikën turistike Veliborës. Tek pika turistike Veliborës, vetëm atje kam patur fati një herë të dëgjoj. Fantazia. Po, e vërtet. Kështu që do t'jem më vëmendshëm, por që më prezent edhe për ta shijuar live muzikën tonë ku do të qetësohet sepse uroj mos me të, domethënë mos me zgjinj. Absolutisht, shumë kënaqësi. Bëlem ka për të vënë një gest, shumë nuk do të zgjas më tepër me pjesën personale, por që unë e kam thënë shumë fillim të kësaj interviste dhe do ta mbyll të tillë me një mirënjohje shumë veçantë me gjithçka që ju përfaqësoni. Nga pjesa e pashësore fetare që shumë e rëndësishme dhe tek arti që ju përfërsim. Po, kjo në më gjallë, caktimi i Zotit është që ne do të falenderojmë për çdo ngjyrë që na bjen. Qoftë që na pëlqen, qoftë që s'na pëlqen. E kjo është mesazh për tonë ato që të masë marrë që a e për tonë ato që mendojnë si një ngjyrë që vjen, që se pëlqen dhe fije pesmatohen. Jo, është e mirë sepse e din Zoti. E vërket. Të falem dhe rëtë pa të këtërës, të shumë e rëndësishme. Qofshit të tjilë njerës që e promovojnë pashën këshu në këtë formë. Mishë të programit kënë nga juaj, unë këshu ju përshëndesni, do t'jemi sërish nesën e zi tjera puntata. Falem dhe rëtë Gjimë Drinazi, që ma thue, po do t'jemi me këngën, do t'a kemi edhe njerë me safiret të zemrës për të dëgjuar, sepse ishte super speciale. Kështë si janë edhe të regjipur të?